Titujt kryesor të gazetave e Marte 17 shkurt 2015. Gazeta Panorama. Tabela e plot, patentat me pikë zbardhen penalitetet. Brenda marsit nis penalizimi i ri për shoferët, zbardhet tabela me heqjen e pikëve sipas shkeljeve. Rastet kur humb patentën. Visargjiti rrëfen takimet me Bashën dhe Berishën, refuzimi i nishanit është ridënim. Shkrimtari tregon për jetimin e ditëve të debatit për emrin e tij si ambasador. Ramos jam mirënjohës. Shoferi Greta Koçit, kaluam nga Kamza do shkonim në Vlorë. Këngëtarja flet nga spitali, jam mirë, kam disa dhimbje. Parkingjet, basha tërhiqet nga koncesioni, dëgjova qytetarët. Bankat greke tërhiqen 2 miliardë euro në javë. Grabitja 2 milion euro, prokuroria po dërgoi Shinërinas. Avokat me skin për ligjin mos hapjen e dosjeve. Opinion, koha për primare brenda opozitës. Kohë të fortëve apo e shtetit të së drejtës. Reportazh për ditëlindjen e Kosovës. Gazeta Shekulli, si u vodhën 2 milion euro. Vjedhja e bankës te stacioni i trenit, zbulohet implikimi i rojeve private. Zbardhen veprimet e të akuzuarve që ndihmuan grabitësit për të mos dështuar. Infermierët ja pyetit në testimin e 28 shkurtit. Rrëmbimi i stafukës, autorët ishin veshur si polic. Atentatet, telefoni në Tritol, gjykata 15 ditë burg për Emirion Gjutën. Kosova para një pragu më të madh se vetja. Ligji për pushtetin vendor, shoqata dalin kundër nismës së qeverisë. Hetimet, gjika refuzon të pyetet në prokurori, avokati është në spital. Bursat, 7 maturant në rrugtimin drejt Kinës, dosja fitimet që mund të nxjerrë Shqipëria nga kanabis. Koncerti, zbulohet performanca e Besës dhe e Petritit natën e 14 shkurtit. Gazeta Shqiptare, lirohet Adriatik Coli, i dënuar i për 7 vrasje Lëqelin, i penduar i bandës së Durrësit përfundon dënimin me 10 vjet burg. Ish antar i bandës u arrestua në vitin 2006, u dënua me burgim të përjetshëm, por gjykata pranoi uljen e dënimit pasi Adriatik Coli bashkëpunoi me drejtësinë. Ismail Kadare, mos hapja e dosjeve na turpëron. Predikimet për shtet islamik në Kosovë janë kënaqësi për serbët. Autoriteti i konkurrencës nafta jo pakt mes kompanive. Pronat, lista e pronarëve në qarkun Lezhë, kush përfitoi. OSHE, lista e dytë me abonentët në Shkodër, kush fiton nga amnistia. Ligji i ri dhe sfidat e arsimit të lartë. Zbardhen programet, ja pyetjet që do bëhen në testin e infermierëve. Basha tërhiqet për parkimet, dëgjova zërin e qytetarëve. Visargjiti, zot mëshiroje presidentin, s'di se ç'bën. Suplementari shtohet numri i funksioneve që e përfitojnë. Enver Safuka u rrëmbye nga 4 policë të rrem. Shqiptarja.com, Berisha Basha pranuan kushtet më të këqija për paktin detar, lëmshi juridik që krijoi marrëveshja e dështuar shqiptaro-greke. Drejtuesit e qeverisë dinin që po favorizonin grekët. Ekspertët e huajt ligjor treguan rrugët e rinegocimit që superfillën, barketa s'mund të pranojë si ishull nga Tirana. Publikohet dokumenti i kompanisë së huaj konsulente. Formulari si mund të merrni të dhënat e dosjeve, AKKP bën publik formularin dhe tarifat e pagesës. Bie sinjali SOS për teatrin Migjeni të Shkodrës. Vjedhja e bankës, ndalohen 2 të sigurisur dhe konspiruan nisja e 2 milion eurove. Visargjiti, o zot mëshiroje nishanin, s'di çfarë bën. Punimet në kuvend janë një turp kombëtar, një funksion i ri abuzues për partitë. Testimi i infermierëve ja fondi i pyetjeve. Ekonomi, Mustafa Kruja nuk u bë kurrë fashist. Gazeta Dites, klanet e kupolës komuniste, ish shefi i sigurimit zyluftar Ramizi, letra e vërteta e klanit Vlonjat dhe atij Mallakastriot. A kishte përplasje pushtetesh në hierarkinë e lartë të regjimit, pjesa e fundit e replikës ndaj Qanit Durrëjt, disa ngjarje të viteve të shkuara dhe një shënim i redaksisë mbi hapësirën mediatike për ish funksionarët e lartë të komunizmit. Parkimet, lojë politike mbi kurrizin e publikut, basha tërhiqet nga projekti për konfuzionin dhe pikpyetjet ja lë të majtës, një analizë mbi koncesionin që nga kushdo të miratohet godet qytetarin. Zhiti pas takimit me nishanin, atë dhe i shkret këke në krye. Presidenti fton kandidatin për të mos i sqaruar asgjë. Reportazhi dyzuar për ditën e Kosovës, koha kundër urrëties ndaj hebrejve. Ismail Kadare, avokatët e ligj të moshapjes së dosjeve. Gazeta Tema, koncesioni i parkingjeve, kush janë gjobvëndësit që i bënin presion Bashës për të tërhequr. Biseda e të ndaluarit Gjuta me njeriu që bleu telefonin e shpërthimeve. Visargjiti, o zot mëshiroje presidentin, nuk di se çfarë bën. A është 2 milion euro shuma e vjedhur te Union Bank? Editorial nga Merobaze, pëshpërimat në veshin e Bashës dhe zëri i qytetarëve. Bisedime për të ardhmen në një VC spanjolle. A është Rama i shantazhueshëm nga mediat? Nafta, kush po fiton dhe kush po humbet? Antena brenda familjes, Kunati kërkon mirëkuptim Zenit për punën e parkingjeve. Serbia nderon Chomskin se kritikoi NATO-n. Gazeta Mapo, bombat në Tiranë, policia hetim ish specialëve me dosje. Kadare, marrëveshje dinake për moshapjen e dosjeve të sigurimit. Konkurenca shfaqson karburantet, nuk ka monopol. Zhiti mund të shkojë në Vatikan, Bushati do mbajë një detyrë tjetër. Emira Kosovë, politika e jashtme e Greqisë dhe premisat e Cipras. 2 ligje, 2 standarde. Basha tërhiqet nga koncesioni i parkingjeve të shtyhet për 5 vjet. Enver Hoxha, ideja për bashkimin e shqiptarëve vjen më shumë nga armiqtë e tyre. Pikpyetjet e grabitjes së 2 milion eurove në bank. Afër dhe larg, një vit tjetër i padobishëm për Republikën.
Gazeta Shqip, nishani zhiti 60 minutat në presidencë, biseda e tensionuar e kandidatit të refuzuar për ambasador me kreun e shtetit. Shpërtimi i shkrimtarit, më vjen keq për vendin që ka njerëz kaq të dobët. Ministri jashtë mbushatit, dekretimi nga presidenti vetëm formalitet. Ambasadorës e jo, zhiti është fuqi plot. Rama e Mustafa hapin doganën e përbashkët në Morin. Ismail Kadare përpjeket për të mos i hapur dosjet një turp. Aborti në Tiranë si të heqësh një dhëmball. Pse nuk duhet rikandiduar asnjë pushtetar lokal? Mjekët i vën kushte qeverisë duan më shumë para dhe pushtet. Hinduizmi në Kosovë. Çmimi i naftës, hetimi gjen fajtor ligjin. Shiti telefonin e bombës, babai jemi tregtar jo terrorist. Liga e Kampionëve pretendet të zbresin sot në fush. Tirana Observer, grabitja në pranga 2 punonësit e bankës dyshohen se informuan autorët. Rrëmbimi stafukës autorët me uniforma policie. Shpërtimet në Tiranë 15 ditë burg për gjutën. Nishani takon zhitin dhe i sqaron jon, poeti zot mëshiroje se s'di çfarë bën. Dorëzohet Basha shtyn me 5 vjet parkimet me koncesion. Denoncimi i qytetarëve ja si falsifikonin datat e kostit të frutave. Gafa e librit të sociologjisë Muhamedi është biri i Zotit. Gazeta 55, pasujit Rama po na përmbyt edhe me mashtrime. Basha, Rama bllokoi projektet strategjike të Tiranës. Lajmi, kokaina shqiptare përmbyt Italinë, kapen 3 ton drogë edhe kokainë me vlerë 45 milion euro. Gazeta Standard, moshapja e dosjeve Ismail Kadare ka një marrëveshje dinake mes akademikëve, mediave dhe pseudo-analistëve. Çfarë ka folur me Ramiz Alin për hapjen e kishave dhe xhamive? AKKP, pronat, si do merret kompensimi ja si gjurmohet dosja për çdo pronar. Përplasja për Vatikanin, takimi me Nishanin, zhiti zot mëshiroje presidentin se nuk di çfarë bën. Serveri tatimeve zbardhen institucione që do të sjellin informacion, debati për kopimin e të dhënave. Projekti pas 5 vitesh, parkimet me pagesë të riqet bashkia, Basha dëgjova zërin e qytetarëve. Ligji i ri i vendorëve, shoqatat e bashkive dhe qarqeve kundër, administratori nuk duhet komanduar. Gazeta Telegraf, prokuroria zbarkon në zyrat e ministrit Beqaj. Urdhri faturoja një fajin viktimës. Kreu i kuvendit takon Ramush Haradinaj në dialogu qeveri-opozit t'u jap perspektivë qytetarëve. Koha jon, përgjime edhe në Tiranë, meta nga emigrimi kosovarëve përfitojnë vetëm trafikantët. Basha, parkimet me pagesë shtyhen për 5 vjet. Pse u tërhoq Basha? Rama, Shqipëri, Kosovë, 2 shtete një dogan. Konkurenca, karburantet, s'ka prova për abuzime në treg. Gazeta Sot, Rama dark me Ben Blushin te shtëpia e Dash Pezës, të ftuar Tahiri, Dako, Fino dhe Klosi, lëvizje për sheshimin e mosmarrveshjeve brenda PS-s. Pas pajtimit pritet katapultimi i Blushit në qeveri ose në Bashkinë e Tiranës. Gramoz Ruçi paralajmëron deputetët e PS-s se Shqip po fiton terren në elektorat, udhëzime në mbledhjen me dyert të mbyllura për të kryqëzuar Berishën. Pra pas skenat e pështira të treshes Berisha nishani frangaj për mos dekretimin e visazhitit. Nishani presion zhitit të mos përdoret nga Rama, disidenti përgjigjet me lutje që Zotit kuptoj hallin e presidentit. Gara për Bashkinë e Durrësit, hyn në lojë dhe Arqile Gorea ndizet lufta për qytetin bregdetar. Si u fshen Ritanceka në Hotel Dajti e vërteta e rënies së bustit, mashtrimet e Pretzogajt dhe me rënjtë rrem që u dekretuan nga presidentët. Mbyllen hetimet në tregun e karburanteve me shumicë, s'ka marrëveshje mes kompanive për çmimin. Grevat e qeflinjve dhe parkingjet hajdutëve. Piro Lutaj kërkon hetimin e Berishës si sponsor i shpërtimeve në Tritol. Deputetët e PD-s duan dorëheqjen e Tahirit. Basha dredhim me parkingjet kërkon bllokimin e koncesionit për kryebashkiakun e ardhshëm. Aldrin Dalipi, Basha firmosi si mbyllur shitjen e parkingjeve, jap se u tërhoq në minutat e fundit. Zëri i popullit, Shqipëri, Kosovë, 2 shtete një dogan. Kompensim 100% fermerëve të prekur nga përmbytjet. Panariti brenda 2 javësh kompensojmë dëmet në sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë. Avramopoulos letër ministrit Tahiri, rezultate mbreslëndse në luftën kundër drogës. Rilindja demokratike. Italia bllokon 3 ton kokainë dhe heroin nga Shqipëria, droga transportohen nga portet e Ramës dhe Tahirit. Gentlemanët. Basha nuk dëgjoi zërin e pazarxhinjve. Për parkingjet të shtyhet me 5 vjet. Integrimi, kreu i kuvendit Ilir Meta, liberalizimi i vizave për Kosovën, një hap për të shmangur largimet. Kryetari i kuvendit pret kryetarin e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Edmond Panariti, jemi të vendosur për të ngritur serat në zonat e përmbytura. Panorama Sport. Basti i Currit, Tirana ime fiton titullin, 4 ndeshje pa psuar, Frashi zdua rekord, mundim Laçin dhe Partizanin. Mbrojtësi bardheblu jemi në formë, mbyllim kampionatin të parët. Tare, duhet vetëm një kombëtare, ja pengu im te Lazio, kam karrierë më të mirë se Bogdani, Klose, blerja më e bujshme, Baggio dhe Guardiola njerëz të thjeshtë, më e vështirë si drejtues, s'bëj asnjë ditë pushim. Lucescu presion Bayernit, brazilianët marrin hak, Blanc kujdes nga hilet e Mourinhos, Menez shet me Poli pas Empolit. Kosova, FK Prishtina e Shqipërisë, Jusufi, Soshkic, Durkovic. Partizani i tremur para Laçit, Jasi Kuksi arrëmbeu Peçin Skënderbeut. Gazeta e Sportit, sekretet e Tares, rrëfimi i legjendës kuqezi nga arratia drejt gjermanist, te ditët pa gjumë për Hernanesin, dëshira Iglit. Ibrahimovic i hap luftë Mourinhos.
Mesfushori Bata falje për kartonin, kemi humbur vetëm betejën. Mesfushori thotë se ekipi Partizanit s'është dorëzuar. Skënderbeu, Progni fillimisht mendojmë kupën, pastaj Kuksin. Tirana, Frashëri, nëse nuk pësojmë merita e gjithë skuadrës. Vllaznia, Shtubina premton ktesën, por ekipi po vuan shumë. Lena merr pasaportën shqiptare, Bici po pret zgjidhjen. Kuksi, Shameti thumba Partizanit, ishte një ndeshje rradhe. Vlerësimi Guardiola si zëbes Shaktiorit, Lucescu super. Kuqezin nga Tajlanda ofron 1 miliard euro, por Milani nuk pranon. Mesfushori, Rafael Pirlo nga debutimi tek topi i art, sa driblime. Spanjë, Iniesta, Barça është e uritur, mund të bëjmë edhe triplet. Sport Plus, derbi mallkimi Partizanit që pas ndeshjes së fituar me Tiranën, Demat kanë arritur vetëm 2 fitore ndaj ekipeve të fundit të renditjes, plus 2 barazime dhe 3 humbje. Champions League, rikthehet ajka e futbollit evropian, mungesat shqetësojnë PSG-n, Chelsea më i freskët. Fleti Glitare, drejtori sportiv i Lazios, Shqipëri-Kosovë 1 kombëtare. Kupa e Shqipërisë, Skënderbeu mbrojtësi Arapi me flamurtarin Josi Vjet. Ramela, fitoria me Korçarët vlen sa një sezon i tërë. Kuksi, Hallaçi, Shkodranët nuk i nënvlerësojmë. Kristian Demaj, bokseri vetëm shqiptar në lojrat europiane. Etrit Berisha, portieri i javës në Itali. Partizani gaboi në gjithçka, por fitoi futbolli. Tirana dhe Frashëri 2 suksese paralele. Vjore Sinsinani nuk bëhem zëvendës trajner.